Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se u gjej, mirë se u gjej. Do të kujtojmë sot një këngëtare e cila ka disa vite që mungon skenës shqiptare, na mungon zëri i saj brillant, një këngëtare e cila doli shumë e re në fakt në skenë, vazhdon të jetë sërish shumë e re, por kur doli në fillim na habiti, na mahniti, madje shumë kush edhe e quajti si Vaçezela e re shqiptare. Zëri i jashtëzakonshëm Anjeza Shahinit, e cila prej disa vitesh tashmë është e zhvendosur nga Shqipëria, jeton pikërisht në Londër, aty ku ka gjetur edhe dashurinë e jetës së vet. Para 4 vitesh Anjeza është martuar, ka bërë një dasëm të bukur në Toskana, në Itali, dhe pikërisht para një viti, familja e saj është bekuar me një fëmijë, i cili, e cila më saktë, sepse është një vajzë e quajtur Victoria, sapo ka festuar edhe një vjetorin e saj të parë. Ne do të kemi më pas një intervistë të këndshme me Anjezën në Skype, via Skype pas pak në studio, por përpara unë dua të sjell një material, një insert ku kemi bërë një përmbledhje të historisë së viteve të fundit të Anjeza Shahinit. Në pamundësi për ta pasur në studio gjatë këtyre viteve, ne kemi pasur para sa ajo të bënte dasmë në studio, ku ka rrëfyer historinë e njohjes së saj, më pas Anjeza praktikisht i ka pasur ardhje të Shqipëri shumë të rralla dhe pa kush ka pasur mundësi të marrë informacion prej saj. Edhe vetë ajo duke qenë pak a shumë hermetike, kështu që do të zbulojmë gjithçka në intervistën via Skype që do të kemi me të. Fillimisht shohim materialin që kemi përgatitur. Ajo është një prej këngëtareve që ka spikatur me zërin e saj të fuqishëm. Edhe pse larguar nga Shqipëria, Anjeza Shahini mbetet gjithmonë shumë e dashur nga publiku shqiptar. Prej disa vitesh, Anjeza ka nisur një jetë të re në Londër, ku ka krijuar edhe familjen e saj. Në shtator të vitit 2015, ajo kurorzoi lidhjen e saj në martesë me Paul Edward Connolly. Në një intervistë në programin Takimi Pasdites në televizionin Klan, ajo foli gjatë për historinë e njohjes me diplomatin anglez Paul Edward. Ne jemi njohur praktikisht në një ambient muzikor. Ata pronarët e lokalit, të lidhur me Paulin, njiheshin më përpara. I kishin thënë në mesazh që do të vinë një artiste që ka qenë në Eurovision, shumë simpatike, hajde dhe dëgjoje. Nuk e dija do të kisha njohur njëri më të mirë se saj, se besoj. Është absolutisht më e mira që unë asë nuk e kisha madje ndërruar. Anjeza Shahini është treguar shumë rezervuar për jetën e saj, ajo vendosi që ceremonia e martesës të mbaj larg medias dhe dasma mbajtë në Toskana të Italisë. Çifti jeton i lumtur në Londër dhe prej një viti ata janë bërë prindër të një vajze. Vetëm disa ditë më parë, voglushja e tyre Tori mbushi një vjeç. Anjeza Shahini është shkuputur nga skena shqiptare dhe pjesëmarrja e saj e fundit në festival ka qenë në vitin 2014 në Kënga Magjike me këngën Energji. Edhe pse ka qëndruar larg skenës, ajo rikthehet gjithmonë në Shqipëri për të takuar familjen dhe miqt e saj. Ky ishte materiali. Ndërkohë që ne do ta kemi në një intervistë ekskluzive Anjeza Shahini pas pak via Skype, kështu që bëhemi gati për të lidhur me Anjezën. Përshëndetje Anjeza, sa e bukur dukesh, sa na ka marr malli. Përshëndetje gjithë që janë në studio dhe kush na ndjek në këtë moment. Anjeza realisht më ka marr malli, tani që të shikoj dhe po të them se ti të shikoj shumë mirë Anjeza, dukesh shkëlqyer dhe shumë e lumtur mbi të gjitha. Falimderit shumë. Po, them që i ka rritur gradat e lumturisë shumë ardhja e Torit në jetën time, kështu që ndoshta edhe kjo e reflekton pak. Vajza qoftë me fat, me jetë të gjatë, e mbarë dhe u bofta ashtu siç dëshiron ti. E ke quajtur Victoria dhe i thret Tori, është kështu? Po, e kam quajtur Victoria, e cila Victoria Kellis Connolly. Është emri i saj. Të dyja emrat, Victoria dhe Kellis, janë të lidhura me emrat e prindërve të mi. Victoria ishte një farë, duke qenë se mamën time gjithmonë e kemi thirrur shkurt Tore, edhe babin time e kemi quajtur gjithmonë shkurt Kelly, në vend të Clement, edhe kështu që i lidha bashkë të dyja. Dhe ishte thjesht për të prononcuar, për të
Shqiptuar. Në anglisht po. Edhe në shqip. Tori, po, është i thjeshtë, i bukur edhe kuptimi pastaj. Viktoria dhe si mbretresha Viktoria, apo jo? Po, ajo është pastaj le lidhur shumë bukur me vendin ku ne jetojmë. Po, po. Aty ku je në cilën dhomë të shtëpisë tënde? Këtu jam po. Tek si i themi ne, ke kuzhina, tek salloni. Aha. Pas keni dhe xhak në shtëpi? Pas keni një xhak të bukur me ç'po shikoj? Kam pak dekorime sepse jam marrë të hinë në gocës edhe me takzimin e saj. Që ishte të dielën. Urime, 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 Anjeza sa për kam... Urime, Anjeza, shtëpia shumë e bukur dhe urime për vajzën, sepse Anjeza sa për e ka pakzuar. U bofte dhe 100, sepse ka festuar ditlindje dhe me qletzova në Instagram të nesërmen e ditlindjes, ju keni ruajtur datën për ta pakzuar dhe keni kryer edhe ceremoninë e pakzimit të saj. Atëre, ajo kishte ditëlindjen me datën 14, shtunën, mbi për neve i festuam bashkë të dielën, duke qenë se të dielën bën pagzimet. Po. Kështu që ajo bëri pagzimin në mëngjes edhe u pasua nga një fest që neve organizuam për edhe për ditëlindjen edhe për pagzimin bashkë. Duke qenë se edhe familjet na erdhën nga vende të ndryshme, mendoam që ishte një ide shumë e mirë që t'i bënim të dyja në një kohë që t'i kishim njerëzit aty. Duke filluar që nga mami që ka ardhur, motra, nga Tushia, shoqja ime ngushtë, e cila ishte dhe si të themi kumbara e vajzës nga Italia, dhe kështu që u mlodhëm të gjithë. Ishte një atmosferë shumë e bukur. Mbi gjitha për Torin ka qenë një vit i veçantë, sepse pavarësisht se ne nuk e kemi diskutuar shumë, domethënë nuk e kam hapur shumë për media. Unë e mbaj mend që vjet juve bët një emision shumë të bukur dhe më uruat për shtatzënim time, i falenderoj shumë, ishte një kënaqësi shumë e madhe të shikoje. Mirë po, vetëm ishte diku nga fundi nëntorit në mos harroj, dhe vetëm pak ditë më vonë, ose ja, ishte diku, Tori lindi dhe ka qenë goxha herët nga çpriti. Ajo ka lindur vetëm 26 javshe. 26? Po, ka qenë shumë herët. Dhe kështu që kemi patur një vit pak sa të vështirë në treni nga kjo anë. Ajo ne kaluam 3 muaj bashkë në spital, dhe sepse nuk ishte gatshme të vinte në shtëpi. Por, falë Zotit, ajo është absolutisht një mrekulli, tashmë është shumë mirë se gjë është në rregull, dhe ne jemi shumë, ne dhe mendovëm që ishte një okazion shumë i rëndësishëm për ne dhe. Fantastike, uroj më të mirat për Viktoria në vogël, për Torin, që quan ti. E dashur Anjeza, kujtin gjanë, keni kuptuar diçka deri tani? Po, i ka pak nga të dy, besoj, nuk e kuptoj do të shumë mirë, ka nga të dy nga neve, tani mua më duket me bukra në bota, jo, po, e shumë simpatike, e shelezeqme, dhe kur bëndë një gjithë shumë interesant, dhe shumë me kokën e vetë, si të femi, gjithë më ato një ka nga mami, kur bëndë të gjyra pak më të fërë, e ato një ka nga babi. Po babi e lumtur me siguri, babalarët për vajzat çmenden, thonë lën kokën, kështu që po ndodha ashtu në familjen tuaj? Ai që në fillim donte vajzë, ishte vërtet, ishte dëshirë, por pavarësisht se të dy ishim shumë të hapur, normalisht çfarë do të ishte, por është shumë i lumtur që është vajzë, sepse në familjen e tyre kanë qenë dy vëllezër. Edhe kështu që edhe gjyshja është shumë e lumtur që është bajt, por se ka dhe një mbes tjetër. Fantastike. Kështu që jemi shumë, po, a ishtë shumë të lumtur. Ma ka marrë gjithë dashurin time. Po, Anjeza, më trego pak, ti si je si mama, si po e sprovon vetën tënde, si do të përshkruaj e këtë vit të jetës tënde? Po, si stash, ka njësër pak me vështirësi, ishte pak një situatë ndryshe, por me shumë qetësi, të drejtën jam shumë e lumtur, deri tani ajo është një fëmijë shumë i lumtur dhe unë më bën pak më të lehtë, le të themi, unë e çdo ditë kam të fokusuar tek ajo. Ka çdo ditë një aktivitet të ndryshëm të cilën e ndjekim. Dhe është një ngjesi të cilën të them të drejtën, ndoshta ka qenë momenti i duhur tani për ta provuar sepse jam e gatshme që të merrem me këtë në çdo moment.
Por dhe me vete, ku pas kam qenë më përpara. E di çfarë Anjeza, më ka pëlqyer shumë një postim i yti në Instagram ku shkruaje që njerëzit thonë që fëminia është periudha më e lumtur. Po kush e ka thënë, thotë, e ka thënë ai që s'ka provuar momentin e mëmësisë, momentin kur lindin fëmijët dhe kjo periudha sa janë të vegjël. Është vërtet kulmi lumturisë. Edhe të ndjeva shumë afër kur e lexova atë tekst. Është shumë e vërtetë. Unë kam qenë një ndërtar njerëz që mendoja gjithmonë që fëmijëria është pjesa, më gjithmonë kur më pyesnin kush është pjesa më e bukur e jetës tënde, unë gjithmonë kam qenë fëmijëria. Sigurisht. Mirë, po e vërteta është që është prindja ajo që është prindja i që gëzon më shumë atë pjesë të fëmijërisë. Po. Se sa vetë fëmia ndonjëherë, paktën në rastin tim. Është lumturi e madhe. Është lumturi e madhe, është e vërtet. Mira, Anjeza, unë dua të sjell një video të shkurtër ku shfaqet Victoria duke luajtur në piano. Edhe me që duket pas ka marrë shumë nga mami. Ta shojmë pak këtu, ja, gishtat e vegjula, do duart e vogla, mbi tastierën e pianos. Ajo sa shikon mikrofonin që është vërteta, nuk e di se pse do doja ta shpinë asë në moment të bëja diçka nga unë, po është normali sepse sigurisht ajo më shikon mua. Dhe sa që shikon mikrofonin, ajo është shumë emocionuar, do që ta shikoj, ta prekje, gjë më e bukur të më kërë e shikon. Nuk i intereson asë një lodër kërë e shikon mikrofonin. Dhe madje kërë ishëm në pakëzim, priti John, a i përbande mikrofonin, në madhë dhe ishë është gati t'ja mërë të nga dorë. Do të bëhet më duket këngëtare. Do të pëlqente ideja? Do të pëlqente? Sigurisht do të pëlqente shumë, por si që tash asë nuk dua që t'ja drejtoj unë asaj dëshirat dhe mendimet e veta. Do të erëtishme është gjithë shka është aty, është hapur për të, ajo të zjedi që farë është me njëra për të. Me gjithë është në vëndin e dur, ti këtë duhet të adish, është në vëndin e dur, ka për mama Anjeza Shahinin, pra nëse ka trashguar zërin e Anjeza Shahinit, do të ketë shanse të Dua Lipës dhe Drita Orës, sepse jeton aty praktikisht në Londër, kështu që ka vërtet shumë mundësira. Ajo, po, është më ndryshe, sigurisht në rastin me mua, apo në vajzat si Rita dhe Dua, apo kanë lindur, ose më sakt janë rritur që të vogla, nuk e ditë të më sakt. Edhe Victoria. Këtu. Po. Dhe, mirë po, nuk duhet të arrojmë që është një vënd shumë i madhe dhe ka shumë. Edhe shumë e vështirë që të qash në atë rrugë, por, jetës nuk e djetë, në fingers crossed, themi. Nuk e djetë edhe ne urojmë mbarësie dhe thash, më të mirat për vajzën tënde. Anjeza, është një tjetër video ku ti je duke i kënduar Torit të vogël, një këngë të bukur, o moje bukur arbëri, që është nga më të bukurat shqiptare. Le ta shohim pak edhe këtë video. Po, patjetër. Bashkë me shokët në brejt kemi dal, sa kemi mas, ka dhe ti val, o moje bukur shqipëri. Sa kemi mas, ka dhe ti val, o moje bukur arbëri. Sa bukur, sa bukur. Anjeza, i këndon këngë shqip kryesisht vajzës? Po, i këndojmë të gjitha, i këndoj dhe ato që janë për beba këtu, por në mënyrë veçantë që kur ka lindur, që në kur ishim në spital, në inkubator, aty i këndoja këngët shqip, edhe ajo si kur i di, tani i njef si tinguj, edhe direkt ri shikon nësar që i këndoj i njef. Me njerë këngët është, janë nëse këngë që unë i kam përzjedhur, si një nula, por që ati është këngë bukra shqiptare, dhe sajë që e këndoj e jo një, dhe se dhe gjumë i shumë mirë me to. Fantastike. Mirë, Anjeza, ty vetë të mungon në kënga, sepse e mendova gjatë kohës që po këndoje, të mungon skena, kemi kopa të parë me një këngë të re në skenë në Shqipëri? Që se vërteta, Rud, e di që në një parë mënyre, edhe më mungon, aje që fa më mungon më shumë se skena, është ajo, si temi, eksperienca ime në përgjësi në mbrapa skenë, me njerëzit, me të dashur, me kolegët, në ato momentet e bukra që ti me përjeton, duar tërkitjet, por nuk e shumë si një gjë që nuk do të vi sërish, apo nuk do të kemi moment tjetër për ta përjetuar, por sepse unë ndërkohë me muzikën e kam lidhjen gjithmonë,
Mbi gjitha kam edhe aktivitetin që kam hapur vetë tashmë ku unë trenoj studentët e mi, dhe kjo më jep një farë lidhje të fortë me muzikën gjithmonë, po të njëjtën kohë nuk kam ndëjtur fare as i qet, madje edhe shtatzani, edhe tani me bebë të vogël, jam marrë me disa krijime, me disa gjëra të bukura, por që shpresoj në të ardhmen kur të kem mundësi kur kushtet të plotësohen, ndoshta do t'i sjell për publikun. Kështu që do të vish me një këngë të re, pra je duke e menduar. Pra nuk ka absolutisht asnjë shkëputje nga Anjeza Shahini se këtë deshëm të sqaronim. Anjeza do të kthehet dhe është duke punuar. Sepse normalisht në njerë shkruan në një gjënë në Instagram edhe i bën me fjallë të shkurtra dhe harron që duhet të shpjegosh në njerë mirë për saksisht. Por, unë i kam bëllu për shumë me festivale dhe kjo është një gjë që e kam për të hapur për shumë kohës. Pra, s'ka më festivale, absolutisht. Gjithmonë thonë që kur nuk duhet kur, po me të që unë e kam vërë në mëndjen time për vitesh tashme, kam sprovuar veten, që për mua festivalet janë të mbyllura për shumë arsye, sepse mendimi im ndaj festivaleve është që më kanë rritur dhe më kanë krijuar, më kanë bërë të që jam sot, por duhet të lëvizim pak me hapat për mendimin tim, pak të në pozitën që unë jam sot, duhet të vi me diçka tjetër, duhet të vi thjesht ndoshta me një recital, me një koncert, me një këngë, këto janë ato gjëra që do doja të bëja në të ardhmen. Edhe ta dish që ne mezi të presim, Anjeza. Dëgjo, të të bëj një pyetje se kemi parë postimet e tua në përgjithësi kur vin këto festat e fundit të vitit që her pas here gjithmonë na rezervon nga një surprizë. Vetëm kur të shohim në Buckingham Palace, të veshur elegante me pupla, me taka, me xixa dhe shkon për të takuar mbretëreshën. Sa herë ke vajtur në Buckingham, se duket ke vajtur disa herë, ndoshta për arsye të profesionit të bashkëshortit, si diplomat që është ai. Por, ke pasur rast të takosh në një royal, në një mbretëror? Jo, e kam të këtë që nuk i kam të kuar, sepse nuk kam patur lidhje me mua, se shtash dhe më përpara, se që shtër që në fakt është e vërtet, në unë shkoj, sepse kam e të tre herë tashmë, e kam provuar atë eksperiencë, kam kërde një blog, madje për këtë eksperiencë shumë bukur që unë kam kaluar, ishte falë punës së Paul, a i ishte pjesë e protokollit, dhe nda i është marrë me organizimin, dërsa neve, zonjat, gratë, ku vendonim, tha, merim nga një pje dhe lëvisnim në përdomat e eventit, mirë po a i event është enkas për diplomatët të cilët jetojnë në Angli. Pra edhe duke filluar që nga dhe delegacioni shqiptarë, cilën e kam takuar disa ere, aty dhe delegacioni Kosovës, janë atje, takohen, kanë takimin e tyre, që është ceremonia më e madhe e vitit që mbretëresha organizon, në ndërë të tyre diplomatëve të huaj, dhe ajo takohet me secilin për tyre, i përshëndet, gjithdo vit është njëti form, njëta form. Bukur janë përvojat veçanta edhe tralla pa tjetër. Me protokollin më kujtove sepse edhe në pagzimin e Viktorias, atë veshin fustanit që kishit veshur, ishte një fustan që vinte brez pas brezi në familjen e Pol, apo jo, kështë veshur a i vetë kështë e pagzuar? Ajo është bërë bet me shtiza, si të thuash, dhe me gret nga gjyshja e Polit, dhe është veshur nga Pol për herë të parë, pastaj nga vllai i tij, pastaj nga Mbesa, dhe kështu me radhë është ruajtur, duke si një fustan i ri akoma. Po, e është e njëjta gjë që ka ndodhur, pak të ne kishim parë të njëjtën histori te Kate Middleton, kur ka pagzuar, më duke djalin. Edhe ai ka veshur të njëjtën veshje fustan, se është një fustan praktikisht, që kështë veshur edhe baba i ti ku ishte pagzuar, si këmish e gjatë, po. Që që është tradit atje. Po. Që këtu ndiqet, ata që kanë mundësi ta vdekin e kanë vdekur dhe që e kanë ruajtur, në përgjithësi respektohet shumë si një tradit. E qartë. Anjeza, pyetje teknike, me gjumin si e? Nuk kam qënë fort mirë dhe rikon, por tori ka njëri zotit po fle në darë, e fle darë në... Filon dikun nga ora 9 darkës që qoku fleta mam, dhe i në mëgjesin gjatë pak mamit, në përqenë gjumit.
I pëlqen gjumi, kështu që tani në këtë moment jemi në pozitë të mirë. Kështu që ke filluar ta marrësh veten tani, se sigurisht viti i parë gjithmonë i lodhshëm. Tani më mirë. Anjeza, unë do kisha shumë dëshirë të kisha pasur në fakt në studio, të qëndronim gjatë, sepse vërteta kam përballi dhe sa shumë gjëra duam të dim prej teje, por Skype-i praktikisht kaq na e lejon mundësinë. Do doja një përshëndetje për të gjithë publikun, sepse e di që i ka marrë edhe ata malli shumë për ty, duan të din shumë rreth teje dhe mezi presin të të kenë në Shqipëri. Faleminderit shumë. Unë do doja shumë që të jem aty, sigurisht ti e di shumë mirë që do të vija me shumë kënaqësi. Në momentet që do të kem diçka, unë paraqyem të jem tek publiku kur kam diçka për të rrëfyer, kam diçka për të treguar dhe është bukur të tregosh historinë tënde publikut. Dhe do të jem patjetër. Publiku shqiptar ose gjithë shqiptarët që do të janë e di që kanë patur sidomos një fund vit të vështirë. Dhe shpresoj që ky fund vit të jetë të mbyllet sa më bukur për ta, sa më lehtë dhe të filloj një vit i ri me ëndra të bukura dhe me realizime të mëdha. Duke shpresuar që gjërat janë më të qeta, se s'ka gjë më të bukur se sa qetësia. E vërtet. Unë të falenderoj shumë për këtë urim, Anjeza. Edhe njerë më mësia të ka prirë shumë, je bërë akoma më e bukur. Falenderoj shumë për këtë intervist, ma pudh vajzën, tek doçkat, edhe të fala pol, të urej më të mirat edhe të presin në Shqipëri, Anjeza. Falenderit e dashur, shumë për qafime nga Tirana, falenderit. Juroj më të mira ta Anjeza Shahinit, ishte vërtet kënaqësi kjo interviste dhe kjo bisede bukur me të. Ishte një interviste ekskluzive praktikisht, sepse kishim shumë kohë pa dëgjuar nga Anjeza, për cilën edhe një herë nda ka marrë malli dhe presim herën tjetër këtu në studio. Ndërkohë ne do të kemi publicitet, takomi pas pak.